kafja është pjesa e preferuar me të cilën nisë dhe e përfundon ditën. Donëse me më shumë se 100 vjet, ajo na kujton edhe njëherë se mosha është vetëm një numër dhe pavarësisht sfidave ajo mbetet optimiste dhe shpresdhënse. Qitë kafe e pi ma fërët, po, baba, i sa që s'kem parë, baj, kafe, asë qaj, asë, kur një s'kem parë, po tash, kafe të kom marat, s'të kafe ti. Për shëndetin që gëzon, Ziz Kolica nga fshati Barani Pejës, thot se është fal ushqimeve bio që ajo konsumon. Këm hongë e bukë, dhe asë kësë kumështë, dhe asë një mërë kumëllurë, me shëtë i këm hongë e bukën këllamëshe. Po, baba, i këtë i këm pashë në pyke, të omel këm pashë, të anë këm pashë. E bukën e këtë rralë këm hongë. Jo. Që të zënë parë, bësë ma shënë shënë konë, ma të nga. Po, këmë pasë rënë, këmë pasë ljopë, këmë pasë, bëllica këmë pasë. Për një shekull jetë në ditën e familjes 15 majin, Viva Fresh Store ka vendosur të japë një shpërblim. Zonja Aziz, me rastin e ditës familjes, na kemi ardhë një uru, por edhe mi dhuru një dhurat prej Viva Fresh Store në vlerë prej 500 euro. Kumë bashkë me familjen, kini mundësi me shku me bletë qka doni në Viva Fresh Store në këtë vlerë. Urime e gëzofshe. Faleminderit shumë. Zotë i lashtë, bereset i lashtë, ma ashtë gjithë më në një.